Po, përshëndetje. Unë jam Eva Baci, vi nga Bologna. Kam ikur që studente 27. Të lutem dhe një herë emrin? Eva Baci. Eva, nga? Nga Bologna. Bologna, mrekulli. Jetoj për 27 vitesh në Bolognë. Kam ikur që studente, pastaj mbarova dhe ngel atje. Dëshira e madhe, dëshira për të kthyer në Shqipëri është shumë e madhe. Ndaj dhe marrim pjesë në përsamite, sepse presim gjithmonë një dritare të hapur nga toka mëm për të kthyer, që të futemi, të na hapi derën. Atëre, trama e këtij samiti është shkruar shumë bukur. Si ai regjizori që shkruan tramën shumë të bukur, dëgjojmë narrativa, po mungojnë aktorët kryesorë që është diaspora. Ky është samiti diasporës. Dhe mendoj se përveç hapjes, që fjala detyrimisht duhet t'u jepet ministrave, kryeministrit, presidentit, aktorët kryesorë jemi ne. Unë kam shkruar dhe personalisht për të folur, doja që të bëja një diskutim, dhe nuk më dha drejta e fjalës. Kështu që duhet i mbarojmë këto filmat e bukur, që ne vetëm dëgjojmë, po ne aktorët kryesorë nuk kemi të drejtën e fjalës. Kjo është njëra. Si puna ime që kemi, unë kam mbaruar 3 fakultete në Bolognë, kam 2 specializime, si unë dhe shumë të tjerë këtu që vim nga Bologna. Po. Kemi kërkuar shumë herë dhe kontakte të hymë, të japim kontributin tonë, sepse unë punoj 14 orë në ditë në kuesturën e Bolognës, në shërbim të një shteti të huaj, po unë mund të bëj dhe 20 orë, po për vendin tim, dhe jam në vendin tim. Sepse kam investuar unë për përgatitjen time. Nuk ka investuar Shqipëria. Kjo është gjë e parë. Atere, jo, kjo u bë e dyta, Eva, po që t'i japim radhën edhe të tjerëve, do të ftoja me zemër që t'i lëm kohë të gjithëve për nga një pyetje. Pero unë nuk kam vend ku të flas. Eko pse me shumë kënaqësi. Absolutisht, patjetër. Përndryshe ne ngelemi vetëm numra. Unë nuk bëj biletën të vi që andej këtu për të qenë thjesht një numër që mora pjesë. Nuk funksionon kështu. Unë kam ngel shumë keq dje kur u dhan çmimet. Në krahun tim, ndoshta nuk e njihni, është një nga imprenditorët shqiptar që jep punë 350 familjeve dhe ju nuk dhat një premio. Është një person që është bërë vetëm, e ka filluar nga zero, Astrid Poti. Dhe nuk pash të paktën t'i përmendej emri. Ju jeni largë realitetit, flas për politikanët. Jeni largë realitetit. Ju nuk jeni afër me ne. Zotrin do marrë unë përsi për t'aftojnë program për historinë e ti suksesit. Shiko, ai nuk ka nevojë të jetë i njohur sepse realitetin ne ku jetojmë. Ne dim kush na përfaqësojnë, ne dim kush është në shërbim të komunitetit, ne dim atë që bën secili prej nesh, po jemi pa përkraje. Dhe ku nuk të përkrash shteti yt, kur ti nuk jep kontributin në shtetin tënd. Unë për Italin jam më e përgatitura, po jam thjesht një huaj, dhe pse jetoj 27 vite andej, dhe pse kam cittadinancën. Nuk ka punë, ne duam të kthehemi në vendin tonë. Dhe këto panelet e ndara nuk janë mirë. Ku ishim atje të gjithë secili, gjithë ne aktorët që jemi kryesorët, duhet të flasim, të sjellim problemet, nëse duam konfronto. Jo që unë vi këtu, vetëm dëgjoj politikanët. Narrativa është shumë e bukur, po ju nuk e keni idenë çfarë do të thotë sakrifica, çfarë do të thotë të mbarosh shkollën andej, kur ne kemi punuar 14 orë ditë dhe gjithë natë venim në biblioteka duke studiuar, pasi përkraje dhe pasi ndim. Hapni dyert, sepse Shqipërisë nuk i mungon truri. Keni mbyllur dyert të gjithë personave që janë të përgatitur. Eva, falenderoj shumë për fjalën tënde. Falenderoj. Unë diskutimin e kisha përgatitur. Zoti Daoland Balla, je i pari që je larg, shumë larg realitetit. Votën mund ta kalosh dhe 4 vjet të tjera, po në histori duhet të kesh një emër, sepse jemi të gjithë vetëm di pasazho në këtë botë. Okej, duhet të lëm një emër, jo vetëm të vivni edhe të siguroni njerëzit tuaj. E dashur, po. Ju lutem, kërkesa, ju lutem, zotri,